falinderit, lumtë boja. Ersa Dushaj është fitusja e festivalit, dhe çmimi i dytë i këngës, dhe po e bëj këtë prezantim nga nderi komit zonja Margarita Xhepa. Tani dua të ndërhyj pak. Në festival ishte një poezi për zonja Margarita Xhepa. Dhe ajo goca do ta interpretojnë tani për dertë tuaj. Faleminderit. Hajde. Përshëndetje. Unë sot do të interpretoj një poezi e shkruar nga poetja e mrekullueshme Anila Kodra, kushtuar ikonës së kinematografisë shqiptare, të madhes Margarita Xhepa, titulluar Të Argjenda i Paç Ditët. Diku në raft, një lapse mora, një fletë të bardhë, si floku ytë. Nisa të shkruaj, e së ndalë dora, për ty në në madhe Margaritë. E floku të kur, të gjoja gjithmonë, një film i ri, shpejt do dalë, dhe prisni e mbrëmjeve dhe rivonë, ti të luaj e dimin e fundit në malë. U rritëm me ty në ekrane, e mbush të shtëpin a i zërët, plot sheshi i dhomës, mini deret, se s'kishim divane, aktroje me shpirë, sa në lotonin edhe sytë. Eh, mojtina në kombit e madhe, në vite, në go, sa role i ke, me shpirtin hambar, sa detë oqeane, Margarita Xhepa, Margaritar i filmit je. Rodhëm dekada, u rritëm dhe ne, ti ekranit kur si largove, një ditë fej ditësh, të jehona shqiptare, më lumturove, kur pranë më more. E sot, vargu e muza për ty erdi vetë, të këshia këtë foto, bashkë për qafuar, kujtime nga më të bukurat në jetë, me zemër jetë gjatë ka mëruar. Si floku i parë dhjoti tani në platinë, që kogën të zbarë fisnike sot, pra në më të rullje nga unë sot një urim, Të Argjenda i Paç Ditët, jetë, jetë e motë! Faleminderit! Vlerësohet në festivalin folklorik Barkomtar edicionin e 7 talenteve të rinisë shqiptare në moshën 5-15 vjeç, 15 shtete dhe nga diaspora. Titulluar urime talenteve të re, bijt e bijat, yjet e nënës Shqipëri. Bravo! Derit. Kam derin të ndaj dhe ca mirënjohje. Profesor Sulejman Prenjasi, e falenderoj për zemërsisht pranin tuaj. Mund të vini ta merrni një vlerësim, një mirënjohje, ose mund të afrojmë dhe aty. O, Kristina, dile këtu përpara. Orime e suksesit ju e meritojnë. Ktojmë... Fleton Shuli në mëngjes, por është
është prezent dy prindrit të mërë këgoshëm të tja, falinderit. Profesor Gani Qari, ndodhe të tu. Urime, me qërë që panë sot, gjemë e mare. Bashku, Gani Qari është përfajtësuesi i grupeve në Zvicër. Sonja Margarita, kjo është Gani Qari. Dhe falenderoj pranin tia e tia këto. Braba Kelit. Ftojmë profesor Eshbarje Çupin, është përfaqësuese e Bulqizës, dhe për një kohë shumë të shkurtër do ka arritur të arritë të përgatisi grupin e saj që mori çmimin e interpretimit më të bukur, por edhe grupi edhe çmimin e dytë. Bashku shpirt, falinderit për pranin tuaj. Ferit Hoxha, nuk e dija ka ardhur. Shehi, është, Lola. Ramazan Luka, nuk e dija është, mere këtësi. Lame e nuk është, dhe mori në telefon. Arben Sinoni. Në fakt, Arbeni duhet t'ja jepja kur të... Por, fill Arbeni do t'a ketë tani rallën që të... Arbeni është themelues, artist i mirë njohur i Eonës. Por, edhe ka dhe çmimin e vitit edhe të këti festivali. Faleminderit. Faleminderit, shumë faleminderit. Kënaqësia ime, faleminderit. Diske pa të cilë is një ogja këngën dhe unë rita do të t'ja marë në OSB. Unë eftoj Fatbardha Hamzën, është përfaqësu e si a Vlorës. Falenderoj për zemërsisht për pjesëmarrjen, për pjesëmarrjen. Pa tjetër. Po juve do merni dhe të mimoza gjindit. Edhe të... Dujnë me profesorin. Një dhe vish pak. Kërse loja bërda. Përshëndetje dhe gjithve, unë jam Fatbardha Hamza, jam nga Vlora. Dhe jam që përfajsuese në shoqatën e krijuar nga zonja Margarita Xhepa, e nderuar. Dhe ju përshëndes dhe jam shumë e lumtur që takojmë sot për herë të parë. Njëkohësisht edhe Zamira edhe gjithë stafit realizues të këti event. Ishte era e parë në fakt që u takova me Zamirën këtu në një aktivitet që u bë për një botim të një poezie time. Dhe unë mora në fakt kënaqësi dhe lumturinë që isha pjesë e këti botimi në antologjinë shqiptare me rastin e përkujtimorës së Naim Frashit. Nuk duat të diturakoj, më falë, sepse kam edhe emocione për para jush, sepse gjithësi një pjesë se njofë edhe pjesën tjetër, jo. I kam emocione, janë emocione pozitive. Në fakt, mora kënajsin edhe në Vlorë kur realizua eventi në bashkë dy bashkit të Fjerit dhe të Vlorës. Ishte pak e pa mundur mos realizoj kjo, por në fakt u realizua. Bëm të pa mundur për të realizuar dhe morëm atë kënajsin ishte edhe pak vapë, por gjithësi u realizua mrekullisht. Faleminderit dhe ju që erdhët nga Tirana dhe realizuat këtë dhe të kënaqin njerëz zakonisht shumë. Edhe promovimi i fëmijëve talente të Vlorës edhe të Fjerit. Në fakt, vetëm 2 minuta, duat të kushtoj edhe pak fare
dhe me thënë minuta nga koha juaj. Ne vlonjatët jemi pak të erë, mendoj që shuhet në Tiranë, por në fakt jemi kaq të egër. Jemi, mendoj jemi shumë të butë. Do doja, do me thënë, me jurin jam mërzitur pak këtu në Tiranë herën e parë, sepse ishin dy ansamble të Vlorës edhe ishte një lapsus ju bë. Unë i them gjërat drejt për drejt, jam e qetë, por i them dhe gjërat në fakt, që ishin dy ansamble që bën bashkë nga Vlora dhe erdhën në Tiranë dhe u vlerësua në fakt gabimisht çmimin që i takonte ansamblit të Vlorës, të Qendrës Kulturore të Vlorës, e mori dikush tjetër në emër të X-i, pra të ansamblit tjetër. Megjithatë e rregulluam këtë, por ne u lumturuam dhe lumturuam dhe fëmijët në fund, edhe pse u bë ky lapsus. Edhe do doja që komunikimi të jetë dhe pak më i mirë, sepse ne jemi nga Vlora, edhe gjithsesi jemi më të qetë më duket se sa te nga pjesa e butë e Tiranës. Faleminderit edhe suksesit të gjithëve. Kënga në interpretimet më të bukur, ka të dy certifikata të fundit. Bravo! Suksesi! Problem, motor, biceli janë të pregatitur dhe janë të mrekullueshëm. Hadriku, hadriku! Bravo, bravo! Alesja Zeqiri do na nderoj me një poezi kushtuar babait të saj, letër babait. Sukses. Letër një babai, i dashur baba, po të drejtohem ashtu si u drejtohen fëmijët e tjerë babalarve. E kam e të dëgjuar, është letra e parë që po të shkruaj me gërma, se me mendje të kam shkruar mirë e letra. Ti kam shkruar kur fillova të ndjeja mungesën tënde, e të kujtoja të pyese pse nuk ishe. As tani nuk do pyes pse nuk je, as pse nuk e vazhdua të udhëtimin me mamin tim. Se që ndeqe, të pakaluesh në patja e rrugë, nëse o mbaroj dashuria, apo nuk e patët asë njëherë. Por ty kanë vetëm një pyetje, a më ke menduar ndoj njëherë? A i ke imaginuar se kujt t'injaj më shumë? Gjurën e syve ka nga ti apo nga mami, të folurën, të ecurën, karakterin, zemërimin, rebelimin? Letrën për shkruajnë në Shqip, e zdi kur do bje rast të ta lexosh. Ndoshta do bë si kur nuk e kupton, se ndoshta e ke harruar gjunën e nënës. E them këtë, sepse më kanë thënë se ke nisur një jetë tjetër, në një vend ku nuk flasin Shqip. Për s'ka gjë, do mësoj të flasë të shkruaj e në gjunë e vendit tënë. E deri atëherë, po të them, se nga ty kanë vetëm gjurën e syve dhe mbi emrin, asgjë tjetër. Urime, dashur, atëherë do largosh edhe pak minuta. Alesja do marrë çmimin për interpretimin më të bukur në recitim. Sukses, e dashur. Faleminderit. Edhe Leonardo do marrë çmim për zërin më të bukur në festival. Urime, suksese. Tani do marrim disa çmime të tjera në mungesë, sepse disa erdhen edhe me vonesë. Tani është mos e ngri. Zonja Zamira Korant. Faleminderit Kristi. Prej përzemërsisht profesor Adnan Jetullahun që ndodhë t'i pranishëm bashkë me Iqbale Mulakun, që sinqerisht e falenderoj përzemërsisht për pjesëmarrjen dhe për që është gjendur dhe me 19 qershor, por edhe në këtë post festival. Edhe un kam dërin ta ftoj profesorin, jemi bashkë realizues, vjen nga shoqata Papa Kelmenti i 11, Albania, në Suedi dhe është përfaqësuesi i grupeve të Jehonës nga Suedia. Faleminderit. Mund të paraqiteni. Por ftoj dhe motor Riben, e kam marr. Apo ulive? Empiora.
Përshëndetje për të gjithë. Përshëndetje pranishmit. Ju uroj një ngrënie shumë të bukur. Kam kënaqësin që jam këtu në mesin e juaj dhe ju kërkoj falje sepse ne kosovarë gjithmonë vanohemi. Edhe isha boletini ju vanohemi dhe smaj që molit dhe ne kalon këtë ramë që të vanohemi edhe ne. Kështu që faleminderit shumë. Respekt për të gjithë. Lesh prenga nuk është, por unë ftoj përfaqësuesin e krapës për Tiranën, zotin Ilir Selba, e falenderoj, është drejtori për Tiranën, për grupet e Jehonës. Faleminderit Liri. Mi mbrëma të gjithve, mi mbrëma nderi i kombit, është kënaqësi që ju kemi juve ikonave kombëtare prezent, dhe këtë gjë më smirje për në zemira, pra ndaj ka emri mira, kjo zemira, se bën mirë, sidomos unë përshikoj këtu që moshat janë gjë më e bukur. Shikoj nga 6 vjeç dhe nuk po llogaris moshën tjetër të madhe, të cilët, sidomos nderi i kombit, janë kohë të plaket, po përkundrazi thotë s'kam kohë të plakem, kur të vi plakja le di, po unë po punoj akoma. Kështu që me të vërtet mira bën një punë të mrekullueshme me këto grupe. Për mua është nder dhe kënaqësi që jam pjesë dhe më ka bërë pjesë këtij evenimenti dhe shpresojmë që edhe në evenimentet e tjera ne të jemi së bashku dhe aktivitetet të tilla dhe të nga shërben, sidomos mira të meriton një verit veçant, ke realizuar një aktivitet të mrekullueshëm në një kohë kur situata nuk është e mirë. Kaluam pandemin, por për çdo ditë bilancet janë tragjike dhe njerëzit janë tepër të stresuar dhe sidomos sot po lozet me psikologjinë e këtyre fëmijëve të mrekullueshëm që janë ardhmja jonë. Prandaj Zamira që bën këtë aktivitet të mrekullueshëm me fëmijë, bravo të lumt, që i mbrolle këto fëmijë, i largove për një gjysmë dite apo për një ditë nga problemet dhe stresat që po kalojnë çdo ditë. Dhe mesazhi im i fundit është që atë mesazh që jep Mira me aktivitetet me fëmijë, do ta japim të gjithë ne, sidomos më shumë ne burrat, pasi ne jemi çdo ditë në drejtimin e ato mjeteve, jemi çdo ditë në udhtim dhe duhet pa tjetër që në kroskotët e makinave mos mbajnë paketat e cigareve apo diçka tjetër, por të mbajnë nga një fotografi të fëmive tanë, të familjes tonë, duke menduar që në gjdo fund të udhtimit në pret dikush, që mos bëjnë ato që pëndolli gjdo ditë. Edhe një herë faleminderit. Përnaftoj Drita Shulli. Ku vajtë? E? Rejla Alia. Patjan Bunga. Patjan Bunga. Apo në mor. Trëndafile Mali. Olili. Ajde meri e trëndafile. A ka ardhe? A, me trëndafile. Ta është në arrobe. Ulli dikon, ulli, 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 bashkë me Gentian Stafon, i falenderojmë nga zemra. Ftoja Nila Kodron. Nila, hajde se e meriton. Përshëndetje gjithve. Unë nuk është se bëjnë nëjë poezi, po thjesht vargjet i thurë me dashuri.
do doja më shumëti, të gjithë ju përshëndes, por më shumëti, të madhen, ikonën, Margarita Xhepa. Të uroj 120 vite jetë, e lumtur dhe e gëzuar. Të gjithë dhe pjesë marse, urime suksese. Faleminderit shumë. Lila, Bekri e Fizmani Ceka, nuk e di a ndodhe? Poezia ishte më lumtur. Është larguar. Në fje i elash, Moza Shejsh, Arben Alius, Ajde Meruan, Miranda, keni ju? A jep mua, ke morë ti? Jo, Miranda duhet vi këtu. Falat ke teqa një. Sa ta marron. A vjen nga peshkopia, pritet. Rina Varfi, nuk e di a ndodhet. Edhe Parashevi Alika, nuk e di a ndodhet, s'ndodhet. Unë ftoj tani. Klea Rapi, për para jush. Është fituese e çmimit të këngës dhe kjo është mirënjohje për pjesëmarrje në festival. Faleminderit, të uroj të mira shumë suksese. Na e çon. Ja tashu. Ve gati do me. E çon telefon, telefon. Shumë faleminderit të gjithëve që më dhuruat një çmim shumë të rëndësishëm. Shumë të rëndësishëm dhe faleminderit të gjithëve për duartrokitjet e ngrohta që më dhuruat. Bravo.